Kalojmë tek një bisedë tjetër, do të lidhemi me një loçk të madhe, të cilën nuk ka shumë kohë që e kemi pas në studio, por nuk pëndalet të punu visar, edhe gjatë kësaj kohë, edhe vazhdojnë me qenë shumë pozitive edhe në këtë situatë pështirë. Floka Krelani, të unge dashur. Tonë, përshëndetje, po duke një shumë bukur. Edhe të po duke shumë mirë, që shtë keme? Mirë. Mirë, që të the pak me dyshim, nuk besu më fërë, së është 4-10 po më do këta, e? Jo, kote fundit jo. Kote fundit jo. Nuk po më dyshim me nejtë gana, po mirë është, mirë. Jenë Gjakov, e do është ura jenë në Prishtinë? Jo, jam në Prishtinë, në Prishtinë. Ok. Na Gjakovarë të kështu me nejtë në Bora, të Mvaj, e në Prishtinë pak e s'ma problem të dush me najtë mëna në Ambanis. E dush me shrujtë zubët e një orë e gjithë për me dojë. Sa po ja letësën vetës, apo po ta letësën dikush tjetër gjithë këtë periud? E kom fatin e një që është mbesa, që është më tashtë një muaj që ka lindë, edhe Gega, një PM, që po ma letësojnë me të modhe këtë pjesën e karantinës, sepse gjatë gjithë kohës jemi bashkë edhe janë momente shumë të bukra, do me thonë që po i kalim e ta. Sidomos Gega është karakterën veti edhe ta bën jetën edhe ma në bukur. Gegën ata që t'ka në Instagram e njofin, sepse nuk mungojnë postimet e tua me të. E do me thonë ata ta bën jo vetëm karantinën, po dhe jetën ma në bukur, kështu që mirë. Nuk mundem i mua, në ku është një fatë që po me kalu, na kemi dëshmu që jemi popull shumë i fort edhe që ndrojmë të bashkun, jemi që i përmbojmë i regullave edhe besoj që po me kalu sa ma shpet, me jo shumë njështë të mundur. Dhe përsa është me të vërtet një situatë shumë e dhemshme. Po shpresojmë edhe ne që do të kaloj, po kur ti na dhuron dashni për mes kongve, gjithçka është ma e lit. Kur ti mjep dashni është pikrisht edhe konga jote që e ki publiku gjatë kësoj periude. E ki punu ma heret apo e ki pas rastin me punu? Këtu kongë kanë fillu me u bukë anjërët, do me thonë para kohës të karantinës. Gjimi ka fillu me i bo bitat ma herët dhe kemi fillu me, one kom fillu me tekstet, me shkru. Kemi qenja 2-3 ditë në Gjakov, e kemi bërë studion atje edhe kemi kry, do me thonë, qëto dy kongë që vetëm kanë dollë, kanë qenë të kry me si demo, ma ndej kër kemi artë të kemi realizu dhe kemi mendu që tash është faza ma e mirë me i publiku edhe kemi dojshë dhe me thënë si me një album me publiku. Po që dalëm prej albumeve tjera se të vetëm janë tu dhe gjukon gjithë dhe dhjopë. Në tonë kam e qenë album që kam e dojlë prej fillimi dhe në fond me qenë kam të patë dhe gjume. Okej, e deri tani që shënë komentet në mes dit e natë edhe kur ti mi jep dashni? Fatmirë së ishtë komente shumë të njëra, kom pritë komente që kanë, duhën, komente të njëta që mi kanë njohat njështë, kanë qenë që ato që komenduane, sepse ideja ka qenë me s'jelë diqka R&B shumë të lezeqme, edhe të letë të viteve 90-2000, kështu që kanë qenë reagime të cilat më kanë thonë, wow, na ke pru qatë fryme dhe këtë bënë mundi, ashtë dhe kënë ishtë shumë mirë. Oke, më dërsa, a kenoj plan se, me qenë se te, do të publikohen edhe kongë tjera të pa dëgjume më parë, do të kenë periudhë të caktume në mes një javë, apo 2-3 ditë prej publikimit? Tash, në planin edhe 2-3 kongë tjera që ka me realizu, du me thonë që janë procedur të incizimeve, po se so ka me qenë periuda, kur kanë me dojlë, nuk e di halo, sepse pa u regullu mirë dhe pa u miksu mirë, normalisht që nuk mund dhe me i publiku, edhe du të me mendu qka më basë këtyre projekteve. Vyndi qka ma e gjallë, ma ritmike, dhe qka komplet në ndryshe projektëne që janë të jelë dritash, edhe që ajo kom të qenë, dhe me thonë njona projektëne që po mendej me artë next. Bëse që më basë një anjove, s'po moj me jopë po kështu caktume, po që kam e qenë 100% edhe 2-3 kohën tjera.
A të ka marrë mallin për fitness, oj, oj, zonjush. Për fitness? Se di që i kanë shumë aktive kote fundet dhe të kumë pa gjithë dhe ditë në fitness. Tash, në altë Po. fitnesset përpërjetojnë anë i farë krizë, unë për vete, po. Dhe unë e valla shumë. Edhe dherumë E ashtu. thonë jam të e përjetu krizën e fitnesit, po që e kom bo një pjesë këtu në shpeqë po shtroj, po prapa ajo nuk e zavëndëson fitnesin. S'po të Nuk i kem mjafton, jetë a? të për na, më S'po të falj. mjafton, që e pjesa që e paske të shpia. Po, është diçka që mundesh me plotu, ndoshta 50% që në asaj që ti e krijon në fitness, jo 100%, po që mos me ndalë, me mbaj trupin aktivitet edhe mendjen jo pasive. Plus se Sepse diçka motivimi është më i madh kur është kallaballak aty në fitness, e keni far motive se si veç vetë, edhe nëse nuk je tu hijek veç vetë. Po mirë po me tonë të jetën shumë shpesh kam dëshirë me pas fitnessin vetëm vetëm. Edhe, se nuk e di, është normalisht ajo Po. ndjesia e mirë edhe tjertë që ushtruen edhe të vjen motive, mirë po në ndryshe e kërje vetëm. Definitivisht. Po, prapë prapë më mungën. Fjallë ke kemë bajt vetën të angazhume edhe gjatë kësaj periude, edhe me kongët, po edhe me fotografit, nuk ja ke lonë keqë. Bile, e pash një fotografi shumë shumë bukur, shumë kreative, që i këshit bo në bashkëpunim me Donën, apo? Po, dje kemi realizu fotot e tila. Do me thonë, s'ka as 24 ore, kemi shfrytzu kohën e mirë, jënë brenda kushteve të karantinës, do me thonë që ajo që kemi pas mundësi me bo. Para disa diteve, Dona më thirrin telefonin dhe më tha ku bëti diçka shumë interesante dhe i përshtatet shumë temës aktuale, kështu që ati realizohem edhe normalisht që më ndisë prita, sepse po mungën ajo faza e punës, po mungon pjesa me bugati, po mungojn koncertet, po mungojn këto aktivitete që i kemi pas deri tash, sepse na të ndoshta kemi jetën shumë dinamike edhe normalisht që më dispresi me punu diçka dhe jena mundu me mbajt gjatë gjithë kohës edhe pse mbrenda po Ne po Intive, se të nuk për me lënë shumë pasive dhe me të ndiku kjo situatë. Me cilë gjithë shkanë pozitivitet. Ne po të përqafojmë prej distancës, e të falemderit shumë, shumë, shumë për kohën. E shini kur të kalen kjo në fitness, kismet. Në po, shifë me. Tungë, tungë, të përshëndesim shumë. E kishëm takë në lidhe direkte, e cila në folje që është e kalu këtë pjesë, dhe për publikimin e projektit që dhe ne ka publiku pikre. Janë dy kongë, në fakt. Projekteve që i ka publiku gjatë kësoj periude të karantinës. Shifë.